Për ditën tuaj fëmijë, festa në ETC më 1 qershor nga ora 17:00, program artistik në këndim, recitim, vallëzim dhe quiz diturie. Gara në lojra të ndryshme për fëmijë. Për të gjithë fituesit do të ketë shpërblime dhe mirënjohje, ngjyrosit e fytyrave, torte dhe shumë dhurata për fëmijë. Ftohen të gjithë fëmijët të vinë me veshje maskuese, pasi që do të zgjedhen edhe veshjet më të mira. Në fest ju presin edhe shumë surpriza. E jemi të festojmë së bashku në ETC.